Madridi është kryeqyteti i parë evropian që rikthen izolimin për shkak të pandemisë koronavirus. 4.8 milion banorët e tij dhe 9 qytete të tjera spanjolle do të duhet të respektojnë masa tepër strikte, që prej të shtunës, qarkullimi i banorëve do të jetë tepër i reduktuar, ata do të mund të lënë banesat vetëm në raste të domosdoshme. Palestrat, restorantet, baret dhe bizneset e tjera do të mbyllen më herët, ndërsa kapaciteti i tyre do të jetë i përgjysmuar, një maksimum prej 6 personash lejohet që të grumbullohen në çfarëdo lloj situate. Këto masa kaq strikte janë kërkuar nga qeveria e Spanjës për të frenuar përhapjen e lartë të pandemisë koronavirus. Drejtuesit lokal të Madridit tentuan të bllokojnë izolimin e ri në gjykat, me presidenten rajonale Isabel Ayuso, që u drejtua kryeministrit Pedro Sanchez me ironi, duke i thënë faleminderit për kaosin. Këto kufizime pritet t'i kushtojnë kryeqytetit spanjoll 8 miliard euro dëme në ekonomi. Shëndetësia spanjolle i konsideron masat tepër të nevojshme, pasi në spital është kthyer emergjenca me shtretrit e reanimacionit që paksohen dita ditës.